Prej gati 3 javësh aksi rrugor në hyrje të zonës së Kasharit është në këtë gjëndje. Pas punimeve të bashkisë për vendosjen e tubacioneve të reja të ujësjellës kanalizime, rruga është lënë në mëshirë të fatit. Punonjësit janë mjaftuar duke mbuluar gropën me çakull, çka shkakton pluhur të shumtë në zonë. Kjo rrugë është kthyer në shqetësuese dhe për drejtuesit e mjeteve. Shoferët detyrohen të zgjedhin rrugën ku të kalojnë, pa i shkaktuar dëme mjeteve, por kjo përpjekje duket e kotë. Ata thonë se hapja e gjitha segmenteve në një kohë bëhet për fushat, ndërsa kërkojnë marrjen e masave sa më parë. Është bllokuar trafiku, rrim ka 2 orë rrugë. Për 2 kilometra. Një gur me ta kap goma aty ka shlan, ti thoj gjamin tjetër, aksidenton. Pa llogarit, tjetër që rrit 2 orë bllokon trafik. Për kriterin e bashkisë shtrëngoj rrypa të mos hapi gjitha rrugë për një herë, po ti bën si mas rasti vetëm për fushat. Po shumë keq, sa besim me ata motorën edhe. Se ikën ashtu në mëçan. Po besa më shpejt. Bashkia e cila ka përgjegjësi asfaltimin e rrugëve të kryeqytetit e ka lënë harres këtë segment, duke e kthyer në stres të madh qarkullimin në këtë aks.